Hetimet për të hedhur dritë mbi fatin Ervis Martinet përplasin ashpër institucionet e drejtësisë në vend. Gjykata e Kurbinit rrezoi pak ditë më parë një kërkesë të prokurorisë, duke mos i lejuar kontrollin e dy banesave dhe ambienteve të tjera në pronësi të pjesëtarëve të një grupi të njohur kriminal në Shijak, të skeduar më herët nga Prokuroria për Krime të Rënda. Prokuroria kërkoi të lejohej kontrolli me shpresën për të gjetur gjurmë biologjike të 40 vjeçarit, i cili besohet të jetë rrëmbyer dhe vrarë nga kundërshtarët pikërisht në qytetin e Durrësit. Gjykata e hodhi poshtë kërkesën e institucionit të akuzës me argumentin se nuk ka prova të mjaftueshme dhe bindëse për ta lejuar kontrollin, por prokuroria nuk qëndroi duarkryq. Ajo ju drejtuaj gjukatës së apelit të Tiranës, duke këmgullur në kërkesën e saj. Zyrtarisht, kjo institucion pranoj se firmosi një vendim bi bazën e të cilit, u lejua Prokuroria e Kurbinit të ushtronte kontrole në dy banesa, të dyshuara si vende ku mund të gjendeshin provat të krimit. Kontrolli mësohet të jetë kryer dy ditë më parë nga oficerët e policisë gjyqësore, të cilët u mbështeten nga forcat Renea. Për më shumë se dy orë, than burimet, banesat janë kontrolluar imtësisht nga oficerët, të cilët kanë marrë prejandej edhe materiale. Institucionet janë të rezervuara për të konfirmuar nëse janë gjetur ose jo prova që mund të ndihmojnë në zbardhjen e çështjes. Ervis Martina, i njohur si mbreti Bigjozit, ishte në kërkim ndërkombëtar nga SPAK në kuadër të operacionit Plumbi i Art, pas dëshmisë së Nureddin Dumanit, i cili tha se ai i kishte premtuar 5.000 euro të ekzekutonte Indrit Doklen. Prej 10 gushtit, prokuroria po heton për një rrëmbim të mundshëm të babait të 4 fëmijëve, bazuar në kallëzimin e familjarëve të tij dhe të dëshmisë së një informatori që ngre dyshime se ai është nxjerrë në prit nga një femër dhe është ekzekutuar nga kundërshtarët e tij në qytetin e Durrësit.